Horoskopi ditor data 26 korik 2024 rinjoj me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qinja zodiakale. Bëni subscribe në Publial për të ndihmuar të parët. Dashi, mos u dhiqni nga frika dhe ju keni shanse të ngjisni shkallët e suksesit për kërkohet kurajo, merrni frymë thellë dhe bëni një lëvizje të guximshme. Aplikoni për pozicion pune të lakmuar ose nisni biznesin tuaj. Ndonjëherë dihet sikur keni bërë një gabim të tmerrshëm, por nuk keni bërë asgjë. Demi, dëshironi që dikush të kthehet mbrapsht me dashurinë, por kjo gjë nuk do të ndodhë. Në vend që të futeni në një botë emocionesh, bëni diçka për veten tuaj dhe për të mirën e profesionit. Binjakët, jeni jo real rreth profesionalizmit tuaj dhe duke bërë këtë punë të ëndrave, duhet të keni edhe eksperiencë praktike. Kjo gjë mund kërkoj kurs shtesë apo dhe internshipe, të cilat janë të nevojshme. Gafordia, një marrëdhënie e ngushtë duket sikur ka pësuar tepër tendosje, një shpirt si juaj nuk e duron dot presionin dhe urdhrat. Para se të hidheni në zemërim, mendoni të refuzoni ndërmarrjen. Luani, e keni të vështirë përballeni me një person antipatik, debatet më thjesht i hedhin benzinë zjarrit dhe në vend që të toleroni sjelljet e tyre, bisedoni me autoritet. Virgjëresha, puna me një grup ose ekip do t'ju bëjë tepër nervoz. Lidhur me këtë situatë do të ndiheni të lodhur duke u përpjekur të kënaqni dikë për obsesionet dhe detajet më të vogla. Peshorja, duhet të mbyllni derën e së shkuarës dhe të shihni veten përpara, s'keni pse duroni një vendim të padrejtë ose vërejtje mizore. Shibje në jetën e gjithë secilit, kështu që nga krau tjetër sa më shpejt largoheni nga kjo situatë më mirë do të jetë për ju. Akrepi, një inspirim i fortë do t'ju vëjë në vijë teksa keni bërë larje të enëve, rrobave apo dhe gatimit. Çdo punë tjetër do të jetë efikase dhe mund ta kaloni me vetbesi shumë të lartë. Shigjetari, ignorimi i problemeve në shtëpi do të bënte gjërat akoma dhe më keqe. Shkoa që të përballeni me faktet, nëse punëdhënësi juaj aktual nuk ka më nevojë për ju, kërkoni një vend të ri. Brisjapi, edhe pse keni punuar shumë nuk tregoni shumë për përpjekjet që keni bërë, mos i shkaktoni vetes humbje nëse të tjerët parajgjykojnë dhe kërkojnë të bllokojnë rrugën e shkuat kurse keni humbje dhe të investoni energji. Ujori, mos u tërhiqni nga thënia e vërtetës nëse dikush ka testuar durimin tuaj deri tani, po bëhet që të ballafaqohet. Deri tani jeni trajtuar si një portier dhe nga krau tjetër të gjithë jeni përdorur me justifikime. Mos i bëni bisht punëve tuaja. E 12-a zodiakale Peshqit. Qëndroni realist për pritshmëritë tuaja, ju nuk do të jeni në gjendje që të arrini qëllimet tuaja nëse shpenzoni fuqitë me të tjerët. Mjaft të derdhët energjinë tuaj tek partneri dhe në vend që të filloni të ndiqni ëndrrën tuaj, duhet të punoni për të.